kalojmë tek drejt shkrimi. Mbani mend këtë që po ju them. Shkruhen midis thonjë zash. Dhe me shkronjë të madhe, nda ishtime që shprejnë emër institucionesh, emërtime si që shkolla fanoli. Shikojmë, unë e kam shkruar me shkronjë të madhe dhe kam vendosur në thojza. Emrat e rrugve në rrugën Myslim Shyri ka shumë lëvizje, po përsëri me shkronjë të madhe dhe të vendosur midis thonjzash, dhe emrat titujt e librave, librin Peter Pan e kam lexuar me një frym. Shikojmë se si unë kam shkruar me shkronjë të madhe dhe kam vendosur midis thonjzash. Tashti, unë do t'i referohem librit. Shikojmë ku keni mësimin, ndaj shtimin, shikojmë ku keni dhe drejt shkrimin, dhe ajo çfarë unë kërkoj nga ju është që të plotësoni ushtrimet 1, 2 dhe 3 ti plotësoni në libër. Ushtrimet janë shumë të thjeshta, dhe kështu që keni mundësi dhe të punoni sa më qartë. Plotësoni fjalitë më poshtme me një ndaj shtim. Pra, mjera kishte një libër interesant. Këtu duhet ta vendosim ndaj shtimin përpara gjymtyrës që përcakton. Çfarë duhet vendosim? Një emër farefisnie. Mirë, mund ta bëjmë hall, peze, si të doni ju. Samiu është më ngritur me detyr, një grad. 2. Krijoni fjali me grupe fjalësh ku të përdoren dhe shtimi që shprehen me emra të përveçëm dhe qëndrojnë pas gjymtyrës së që përcaktojnë. Këtë që ju thash pak më përpara. Dhe 3. Shkruani fjali ku të përdoren dhe shtimi që të emërtojnë institucione, emra rrugësh dhe tituj librash. Pra, shikojmë se sa e thjesht është. Njëkohësisht si detyrë shtëpiet, keni për të punuar ushtrimin numër 6. Do të formoni fjali ku emrat arkitekt, nën, motër, djalë të jenë të përdorur një herë si përcaktor me drejtim dhe një herë si ndajshtim. Ky do të jetë ushtrim shumë interesant për të parë nga ana ime, duke ditur se si ju do t'i ndani këto lloj përcaktorësh. Faleminderit, shpresoj të më keni kuptuar.